A do të ketë rreshje bore këtë javë, meteorologët tregojnë surprizat e motit, ja çfarë do të ndodh me temperaturat. Moti që ndryshëm do të na shoqëroj gjatë gjithë javës. Meteorologët thonë se pasdite do të cilin vranësira kalimtare, por nuk parashikohen rreshje shiu. Sa i përket temperaturave, ulje do të ketë në orët e para të mëngjesit, por duke nisur nga e intja, parashikohet rritje ndjeshme tyre. Kjo javë do të paraqitet në ndikimin e masave të qëndrueshme, duke bërë që moti kthjellët jetë prezent thuajse në të gjithë territorin përgjatë gjithë paradites. Pjesa e dytë e ditës do të sjellë vranësira të lehta dhe kalimtare, edhe pse më të fokusuara do të jenë në zonat malore, verilindore dhe juglindore. Nuk pritet të ketë rreshje. Sa i përket tablos termike, pjesa e parë e javës deri të mërkurën mëngjeset janë të ftohta, ku temperaturë më e ulët do të shënohet në Ersek -5, në Peshkopi -4 dhe maksimalet në zonat bregdetare, duke filluar deri 14 grad. Duke filluar nga e intja, do të kemi një rritje të ndjeshme të temperaturave, ku zonat malore do të regjistrojnë 0 apo -1, ndërkohë që maksimalet do të ngjiten deri në 17 apo 18 gradë, theksojnë meteorologët. Ndërkohë, sa i përket rajonit, temperaturat do të jenë. Kosova, Maqedonia e Veriut ndodhen në ndikimin e motit të qëndrueshëm, ku kthjellimet janë prezente, por i ftohti është dominant. Temperatura -7 gradë regjistron Kosova, sidomos në pjesën e parë të javës, ndërkohë që deri në -7 parashikohet në Maqedoninë e Veriut. Parashikohet që pas të njëjtës të ketë rritje të ndjeshme të temperaturave edhe për vendet e rajonit. Minimalet në Kosovë do të shënojnë -3 gradë dhe maksimale deri 12, ndërsa në Maqedoni -2 gradë dhe temperatura deri në 13 gradë, shprehen meteorologët.